Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa tammu taslim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Falëndërimet dhe lavdrimet e sinqertë i takojnë të madhit Allah xhalla shanu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, motra të nderuara, fillimisht më lejoni që t'ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju, si dhe t'ua uroj muajin e bekuar të Ramazanit Sherifit, duke lutur Allahun e Madhërisëm që ta pranoj agjerimin ton, të pranoj punët e mira të cilat ne i bëjmë në këtë muaj dhe të na mundsojë që ta kalojmë muajin e Ramazanit ashtu siç është i kënaqur ai. Tema të cilën do ta trajtojmë në këtë ligjërat ka të bëjë me përgjegjësinë kolektive në Islam. Do ta fillojmë me ajetin kuranor ku Allahu i Madhërisëm thotë: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Këto fjalë janë një pjesë e ajetit kuranor në surën El-Maide, ku Allahu i Madhërisëm na drejtohet e na thotë: "Dhe ndihmohuni në mesvete në punë të mira e të mbara, e mos ndihmoheni në mesvete në punë të liga dhe në armiqësi." Ky ajet kuranor është një bazament i fortë i vërtetimit të përgjegjësisë kolektive në Islam, që do të thotë ne si njerëz nuk jemi përgjegjës vetëm për veten tonë. Ne nuk duhet ta kemi dert edhe gajle vetëm veten tonë, por ne duhet të jemi të interesuar edhe për rrethin ku jetojmë, edhe për shoqërinë, po edhe për gjithë globin, për shkak se në fund të fundit të gjithë njerëzit janë vëllezër e motra në kuptim të prejardhjes së tyre prej Ademit a.s. dhe Havas a.s. Së këtejmi, ky ajet kuranor na vën neve të gjithëve para përgjegjësisë kolektive dhe na bën me dije se ne jo vetëm për veten tonë, po duhet të jemi të kujdesshëm, po ashtu edhe për shoqërinë. Gjithsesi të jemi pra të tillë që edhe veten do ta shiqojmë, por në të njëjtën kohë do të kemi edhe përgjegjësi kolektive. Thirrja e Allahut të Madhërisëm që ne të ndihmohemi në mesvete në punë të mira e të mbara, e jo në punë të liga dhe armiqësi, është instruksion i qartë për përgjegjësinë tonë kolektive, se ne pra duhet që të interesohemi për të gjithë njerëzit dhe të bashkëpunojmë me njëri tjetrin në gjëra të cilat janë të dobishme. Wa ta'awanu, pra bashkëpunim reciprok, ndihëm reciproke me të gjithë njerëzit për gjëra të cilat normalisht janë në suaza të asaj që është e lejuar, si dhe për ato që edhe ne i njohim si vlera të përgjithshme njerëzore. Në këtë drejtim flet edhe një ajet tjetër kuranor, ku Allahu i Madhërisëm na drejtohet e na thot: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair." Le të jetë nga ju një grup njerëzish të cilët do të therasin për të mirën, për hajrin, wa ya'muruna bil ma'ruf, dhe do të urdhërojnë për atë që është e mirë dhe e dobishme, wa yanhauna 'anil munkar, dhe do të ndalojnë nga punët e liga, nga punët e këqija, wa ulaika humul muflihun, dhe këta janë të shpëtuarit. Pra, ne si komunitet e kemi obligim që të interesohemi jo vetëm për veten tonë, por edhe për shoqërinë më gjerë. Megjithatë, nëse të gjithë nuk mund ta bëjnë këtë, si obligim pra, përgjegjësia
kolektive bie atëherë mbi një grup të saktuar. Dhe Allahu i madhrishëm na thot waltakum minkum umma, le të jetë nga ju një grup, nëse të gjithë nuk mund ta bëni këtë. Përndryshe është obligim për të gjithë. Le të jetë nga ju një grup i cili do të interesohet, do të thret në të mirën, dhe thirrja në të mirën është pikërisht përgjegjësia kolektive që ne e kemi për shoqërinë dhe për njerëzimin në përgjithësi. Nëse vazhdojmë dhe kthehemi në jetën e të dërguarit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se ai është mishërim më i shkëlqyeshëm i përgjegjësisë kolektive dhe njeriut i cili ka kontribuar për të mirën e shoqërisë në përgjithësi, i cili ka shprehur interes që të gjithë njerëzve t'u bëjë mirë, jo vetëm vetes vet, jo vetëm familjes së vet, jo vetëm komunitetit të vet në kuptim të besimit, por të gjithë njerëzve. Kështu, i dërguari i Allahut, Muhammedi, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, na tregon edhe thot se ende pa i ardhur shpallja e Kur'anit, ka marrë pjesë në një marrëveshje që e kanë lidhur fiset e Mekës, gjëgjësisht të parët e fiseve të Mekës, ku ati ka qenë prezent edhe Ebu Gjehli, edhe Ebu Lehebi, edhe të parët tjerë të fiseve të Mekës, normalisht deri në atë kohë të gjithë ata kanë qenë idhujtar. I dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot se edhe unë mora pjesë në këtë marrëveshje. Çka ka qenë kjo marrëveshje? Kjo marrëveshje ka qenë një pakt, aleancë e fiseve në Mekë që t'u dalin në ndihmë gjithë atyre të cilët janë dhunuar nga hajnat, nga bandat ekzistuese në atë kohë, e të cilët kanë ardhur për ta vizituar Ka'ben, pra për ta bërë haxhin, sepse Ibrahimi a.s. i ka mësuar për haxhin. Për atë edhe atëherë është bërë haxhi, por i deformuar në formën dhe në qenësin e vetë. Me gjithë atë kanë ardhur fiset arabe, sepse aty ka qenë Ka'bja. Por kur kanë ardhur, kanë hasur në banda kriminele, në hajna të cilët i kanë mashtruar, të cilët i kanë përdhunuar dhe të cilët i kanë vjedhur. Për atë fiset mekase vendosën që ta bëjnë këtë marrëveshje që t'u dalin në ndihmë këtyre të ardhurve, këtyre vizituesve të Ka'bes, sepse ata nuk kishin njerëzit e vet aty. Do të thot, ishin të huaj. Dhe këta tjerët, pra bandat në përgjithësi, hajnat, e shfrytëzonin këtë rast edhe u amernin pasurin, edhe i dhunonin fizikisht, edhe nuk kishin çka të bëjnë ata, detyroheshin të kthehen. Por fiset mekase u morën vesh që t'u dalin në ndihmë, ashtu që kush kishte nevojë që të kërkoj t'i kthehet haku i vet, apo të ndëshkohen keqbërësit, drejtohej të ki këshill, të kjo aleancë, të ky pakt, të ky grup njerëzish, të cilët pra e morën përsi për këtë obligim. Në këtë këshill mirëbërës, për ndihmën e njerëzve të shtypur, mori pjesë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por flitet para se t'i vjen shpallja. Por pasi erdhi shpallja, do të thotë pasi e mori misionin e pejgamberllëkut, në një rast tha, sikur të isha thirrur në një këshill të këtill që të prezantoj, pra të marr pjesë, të jem edhe unë antar i atij, edhe tash, pra pasi jam bë pejgamber, unë do të isha përgjigjur. Që do të thotë se ka patur përgjegjësi për rrethin, për ambientin, për shoqërinë, dhe nuk e ka penguar kjo që ai t'i kryej punët e veta. Do të thosh, të qenit e ti pejgamber, nuk e ka penguar që ai t'i përgjigjet një këshilli të këtill, edhe pse në atë këshill ka patur edhe njerëz të besimeve tjera, ka patur edhe idhujtare kështu me radhë, por përgjegjësia e tij ndaj vendit,
përgjegjësia e tij ndaj shoqërisë, përgjegjësia e tij ndaj gatishmit arabik dhe njerëzimit në përgjithësi, ishin faktor deciziv që ai të thotë se unë edhe sot të thirrem marr pjesë në atë këshill. Pra, është argument i qartë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka patur përgjegjësi kolektive dhe ne që ecim pas hapave të tij, këtë duhet ta kemi parasysh. Nëse kthehemi në rregullat islame, do të shohim se shumë fakte flasin për këtë gjë. Për shembull, të kthehemi në adhurimet. Ne si musliman jemi të obliguar të japim zeqatin e pasurisë tonë, nëse i plotësojmë kushtet. Po ashtu në muajin e bekuar të Ramazanit edhe sadekatul fitrin, pra lëmoshën e veçantë për agjerim në Ramazan. Zeqati dhe sadekatul fitri janë dëshmi e përgjegjësisë tonë kolektive në aspektin material që e kemi ndaj njerëzve. Përmes asaj që ne e japim zeqati dhe sadekatul fitrin, ne tregojmë se nuk mendojmë vetëm për veten tonë, por ne jemi të interesuar edhe për shoqërinë, ne interesohemi për të varfërit, ne interesohemi për skamnorët, ne interesohemi për njerëzit të cilët kanë halle, të cilët nuk mund të sigurojnë kafshatën e bukës. Pra, farzi i zeqatit, sepse zeqati është farz, obligim i detyrueshëm për muslimanin, dhe sadekatul fitri po ashtu në muajin e Ramazanit si vajib, na flasin se edhe adhurimet në Islam çojnë në drejtim të përgjegjësisë kolektive, dhe ne duke dhënë zeqatin dhe duke dhënë sadekatul fitrin, në fakt tregojmë se kemi sens për shoqërinë, se ne jemi të përgjegjshëm dhe këtë përgjegjësi nuk e kemi vetëm për veten tonë, por e kemi edhe për rrethin, edhe për shoqërinë, edhe për njerëzimin në përgjithësi. Nëse vazhdojmë më pas ti analizojmë adhurime tjera, do të shohim se po ashtu edhe këto adhurime e kanë këtë kuptim. Për shembull, ne e falim namazin me xhamat dhe namazin e xumas. Namazi i xumas nuk falet vetë, falet me njerëz, me xhamat, do të thotë në mënyrë kolektive. Dhe ne kur shkojmë ta falim namazin e xumas, e kuptojmë se ne qenë kemi një individ në shoqëri, qenë kemi një element i rëndësishëm në atë shoqëri, dhe ne nuk jemi përgjegjës vetëm për veten tonë, po jemi përgjegjës edhe për shoqërinë, edhe për xhamatin, pra kolektivin. Namazi i xumas jo vetëm që është adhurim në kuptim shpirtëror dhe në kuptim juridik të zbatimit të urdhrave të caktuara, por në të njëjtën kohë na flet edhe për përgjegjësinë tonë kolektive. Namazi i xumas ishte ky, po të ndalemi te namazi me xhamat në xhami. Po ashtu e ka edhe këtë kuptim. Si? Ne kur falemi me xhamat, i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se si duhet të sillemi, se duhet të jemi të kujdesshëm pasi falemi me xhamat, me njerëz të tjerë. Dhe duhet të jemi të kujdesshëm të mbushim safat, rreshtat në namaz. Duhet të jemi të kujdesshëm mos i hapim krahët shumë, ti dëmtojmë tjerët. Duhet të jemi të kujdesshëm si bim e si ngrihemi në namaz, e kështu me radhë. Po në të njëjtën kohë, ne për të falur namazin duhet të marrim abdes, të pastrohemi, të pastrojmë edhe teshat. Jo vetëm kjo që është detyrë në aspektin fetar, por në të njëjtën kohë flet se ne kemi përgjegjësi kolektive, pasi ne shkojmë dhe prezantojmë në mesin e njerëzve, ne kemi përgjegjësi, duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të pastrohemi, duhet teshat tona të jenë të pastra, jo ne të japim një pasqyrë të zymt para atyre njerëzve tjerë, sepse me këtë i dëmtojmë edhe tjerët. Po edhe përtej kësaj, i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që kur të shkojmë në xhami dhe të falemi bashkë me njerëzit tjerë namazin me xhamat, të jemi të kujdesshëm çfarë ushqimesh konsumojmë. Gjëgjësisht, mos konsumojmë gjëra të cilat ndikojnë negativisht dhe kundërmojnë erë të keqe, si për shembull qepa, hudhra apo ushqimet tjera.
Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ne kemi përgjegjësi kolektive. Ti mund t'i përdorish këto ushqime, po, vetëm se jo kur shkon të prezantosh me njerëzitje, sepse atëherë ke përgjegjësi ndaj tjerëve, ke përgjegjësi ndaj kolektivit. Pra, mos hani, mos konsumoni ushqime të cilat kundërmojnë erë të keqe e ti dëmtoni edhe xhamatlin tjerë njerëzit tjerë. Këtë bënje kur jeni vetë ju, jo kur shkoni në xhami. Pra, ajo që është mekruh e urrejtur, jo e dëshirueshme në aspektin fetar, të hash ushqime që kundërmojnë erë të keqe. Na flet se ne kemi përgjegjësi kolektive, se duhet të interesohemi jo vetëm për veten tonë, por duhet të interesohemi edhe për tjerët. Dhe për fund e përmbylli këtë ligjërat pra me thënien e të dërguarit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili bukur edhe qartë na flet për këtë gjë kur vjen një person edhe e pyet: o i dërguari i Allahut, cili njeri është më i dashur te Allah? I dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet edhe thotë: e habbun nasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Njeri më i dashur te Allahu është ai i cili është më i dobishëm për njerëzit. Pra, ky hadith më i dobishëm për njerëzit, më i dashur te Allahu, na flet qartë se ne kemi përgjegjësi kolektive. Nëse ne jemi të dobishëm për njerëzit, atëherë jemi të dashur për Allahun. Dhe kjo tregon se ne jemi njerëz të përgjegjshëm. Nuk mendojmë vetëm për veten tonë. Veçanërisht në këtë kohë, duhet të jemi të kujdesshëm për përgjegjësinë tonë kolektive. Pra në kohën e pandemisë Covid-19, ku ne nuk duhet të shiqojmë vetëm unë të jem shëndosh e mirë, por duhet të interesohemi edhe për tjerët. Dhe me këtë rast, këtu duhet ta nënvizoj punën e shkëlqyeshme në kontekst të përgjegjësisë kolektive që e bëjnë mjekët, që e bëjnë njerëzit tjerë apo punëtorët e shërbimit civil, po ashtu punëtorët e rendit, gjithsesi funksionin e policisë si dhe organeve tjera të rëndësishme për t'i ndihmuar popullatës, po edhe punën e psikologëve dhe po ashtu teologëve të nderuar, të cilët me këshillat e veta mundohen që të ndikojnë pozitivisht tek njerëzit. E gjithë kjo flet për përgjegjësinë kolektive. Nëse ne jemi të përgjegjshëm për shoqërinë, me siguri se do të jemi edhe njerëz të dashur te Allahu i Madhërisëm. Në fund, ju falenderoj që patët durimin të na dëgjoni. Lusë Allahun xhaleshanuhu ta pranoj agjerimin ton, punët e mira, dhe dhasht Allahu xhaleshanuhu që ta largoj pandeminë dhe të gjitha të këqijat nga gjithë njerëzimi. Deri në takimet tona të ardhshme, ju lë në mëshirën dhe në mbrojtjen e Allahut të Madhërisëm juve dhe familjeve tuaja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.